Me një Berisht për balë, Edi Ramës I duhet me domos fitoria, qoftë ky edhe portieri kombëtares, dhe e trit Berisha zbatoi porosin. Edhe probleme herë. Janë të dy përgjatësi, janë të dy aty, ha? Aty janë. Ai shojm Ramën. Megjithatë, gjuajtja ka qenë aq e dobët, sa edhe komentuesit e Supersport pranuan se ishte thjesht një shfaqje. Ishte ndershme. Kjo nuk ishte ndershme, ja. Vot për para kohë portieri. Edhe Berisha I politikës reziston më bukur. Ah, reziston më bukur. Me shpresën se Trit Berisha nuk do marrë porosi të tilla edhe në ndeshjen përballë Danimarkës, me mira tifoz, mbushën shkallët e stadiumit Elbasan Arena. Ndërsa për mjaft të tjerë, penaltit dolën huq. Por e gjithë kjo konsiderohet si një augur I mirë për kombëtaren, e cila të shtunën me 11 tetor pret Danimarkën. Gjithçka duket se shkon për mrekulli pas inaugurimit të stadiumit të ri Elbasan Arena dhe pritet thjesht fitoria.